Unë, unë preferoj më mirë të rri 2 ditë, po të njohin si Blerina, se sa të rri një muaj dhe të njohin si ajo që rritë me Moza. Po e mendoja dje kur po rria këtu jashtë vetëm, po e mendoja, thash unë, më mirë di që vi rri si Klevisa dhe po të rri 2 ditë maksimumi sa të vi të rri si Klevisa plus personi tjetër në fjalë. Ajo që. Se unë këtu s'kam qef të krijoj grupe, me të thonë drejtën. Po, S'du të krijoj fare. Nuk kam grupe këtu. Unë këtu du të kem të njëjtin muhabet me gjithë, të rri me gjithë. Që nuk do të rezultoj e realizueshme. E di, e di, unë atë e di, po. Por që fillimisht po. Edhe pastaj thjesht të mbyllim me një fjali që unë po t'i them këto, tha, që ta dish, tha, që po t'u solla keq i ditë mos mërzitesh. Unë s'mërzitem, i thash, nga budalliqe koti, ta dish këtë gjë nga unë. Të më mërzitesh më, i thash, duhet jenë shumë muhabete të thella. Ta kesh, i thash, vath në vesh. E se qa filloi të fol pastaj si avara mos se po laja enet e s'kisha nerva. Pastaj edhe situatën që e pe vetë me Zhakun, që se mora vesh sepse i dogji. Nuk e di, mua këto Zhaku me Anën po më shqetësojnë, Ana që në rast të kapim për dhoma janë shpirt, unë dua që ti të rish zemër, për mua ti e fort, pastaj sa kthehesh, ti ushtari i lirit, o vllai, ç'po thoni më vlla, pa, ajo tjetra më tha budallaqe, dje më kërkoj falje, pastaj hyri duke prishur rregullat e lojës, duke ndihmuar Bujarin, pra duke më penalizuar mua. O motra, po se edhe 40 vjeç më vlla, se unë vetë jam 40 vjeç, unë këto gjëra nuk e bëj më burr. Ç'është kjo muhabet vetëm me qenë në inkuadraturën e Bujarit? Kjo është me qenë brenda në inkuadraturë. A ke personalitet, a s'ke personalitet tani? Në rast se do ke inkuadraturë, të bëj gjëra, e thuaj gjëra që të kenë mjaftueshëm pesh që të kesh inkuadraturën tënde. Edhe ndonjëherë përfiton nga rasti dhe hesht. Se heshtja ndonjëherë flet më shumë se fjalët e bosha. Them unë, ë? Po. E s'po e them vetëm për atë. Se di. Muzikën tu të pishina mos e thonë zoti, ë? Dakord. Të shpremte do ju pushojnë veshët pak të. Girls. Ua! Të dua! Who run this mother? Ke parasysh ato zelandezët? Po. Who run the world, girls? Who run the world, girls? Who run the world, girls? Who run? Ne për momentin të kemi të gjithë gjanë, kështu që vetëm mos skado në përqoshe duke fol keq. Kamera. Se kush vlerëson si gocë, se ke moshën e fëmijëve. Kush si motër të vogël, kush aty do me thënë edhe për faktin që nuk na pëlqen, e po ta them, po flas në emër të grupit atë ne, që nuk na pëlqen të gjykojmë edhe të mënjanojmë njerëzit. Na pëlqen që të kemi sa më shumë njerëz që të bëjnë sa më shumë punë, që të kemi sa më shumë energji pozitive. Por këto personaliteti po patjetër du ta kesh. Se në të kundërt pastaj s'kemi çfarë t'i themi njëri tjetrit. Se përballje me një person që t'jep gjithmonë të drejtë nuk bën sens. Por vetëm ri vetvetja, bëhu e sinqert dhe mos u merr me thashe them me cepave. Sepse do të të marrin dhe do të fundosin me eksperiencë. Sidomos ato që janë o më të mëdhenj ose kanë shumë ditë brenda. Edhe në rast po e kupton me kë po të flas, kape. Mos u bëj pjesë e lojrave të të tjerëve, sepse i ka ikur vëmendja nga diçka tjetër dhe dua të përfitoj vëmendje nga ty. Ose dinamika me ty, që të vazhdojnë të rinë të kryejnë të ngacmojnë kuriozitetin e publikut. Sepse është shumë keq, edhe do dalësh shumë keq. Po ta them kështu si motër, më kupton? Edhe unë nuk jam marrë kurrë me këto gjëra, sepse ky e pastër e di më e pastër si ç'ke dalë. Vetëm me një lloj plotësimi shpirtëror, edhe me eksperiencën që këtu është fantastike. Dhe kjo është arsyeja për cilën gjithë jemi duke luftuar, sepse këtë gjë s'ka për ta dhënë më asnjëri. Po flas edhe në rast se dalim jashtë, këtë lloj jetese, me këta një lloj njerëzish. Se ti s'ke qenë në fillim, po në fillim kemi qenë akoma, kemi qenë si komunitet hipi më vlla. Domethënë, hanim bashkë, rinim bashkë, krijonim, bënim, flisnim për poezira, gjëra, me Jonidën, me Kubën. Damn! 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 Come on baby do it. La la ti ta da ti ta. Hurry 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 up. La la ti ta da ti ta. Fus pa këmbët. Mbama. Ti ftohtë? Ajo vesh xhup edhe në pishinë. Dje u mbulova dhe me batanije. Më shkoj? Ju. Çfarë nuk më shkon mua më thuaj? He, qa? Me sa duket ndjenjat. Mos. Woo! So what we get drunk, so what we smoke weed, we're just having fun. Dhe për që s'po e shijojmë. Po, po e shijojmë. Shijojeni. Qa tha? Qa tha? Oh, kush po flet? Se që... Se... Hyrë! So what? I keep it rolled up, sagging my pants, not caring what I show. Keep it real with my niggas, keep it playing for these hoes. It look clean, don't it? Washed it the other day, watch how you lean on it. Give me some 501 jeans on it, roll joints bigger than King Kong's fingers, and smoke them hoes down to they stingers. You a class clown, and if I skip for the damn with your bitch smoking gray. Drunk, so what we smoke weed, So we're what? just Mm. having fun. Get down! See, so what we grow up, that's how it's supposed to be. Living young and wild and free. Yeah, huh. You know what? It's like I'm 17 again. Peach fuzz on my face. Looking on the case, trying to find See that? 17 again, peach fuzz on my face. It's getting kinda heavy. Relevant, selling it, dipping away. Time keeps slipping away. Zipping the safe, flipping for pay. Tipping like I'm dripping in paint. Up front, four blunts like a leaf with the weed in the chain. Drunk, so what we smoke weed, we're just having fun. We don't care who sees. So what we grow up. Ky është pa, ai, Snoop Dogg, ë? Po, me Wiz Khalifa më duket është. Yeah, roll one, smoke Pa. one. When you live like this, you're supposed to party. Roll one, smoke one. And we all just Gjithsesi Duket që jemi ka- kundra drograve. Po pra, duket që kanë pi qiko jetë. Po pra, Në mënyra si këndojnë. Gjithmonë. party. Roll one, smoke one. And we all just Opa! Ço, ço, opa. Qomi nëna? Çoni goca. Goca! Hopa, hopa. Hopa, hopa. Keeping you on, I got the right temperature. All I gotta got right the things that turn you on. And girl, I wanna be the papa, you can be the mom. Oh oh. Të vdesëm për ty.